Ju thoni se 4200 firmat, pra 4200 formularat janë aty, por si do... Këtë mund t'uleni dhe ta verifikoni tani. Ne mund t'i verifikoni që janë 4200 formularat, por nuk vërtetojmë dot me 4200 firmat. Sa po ju atë thash? Edhe ju, edhe unë, sa s'u nuk i njofë gjithë delegatët e kuvëndit, nuk kemi asë detyrën dhe asë mundësin të verifikojmë këta që kanë firmosur. Ma bëhet që sharak këj proces në base duke numruar o temi formularët? Ju atë thash, t'jini pak më të vëmëndshëm. Ju thash këmë fillim. Këtu sot jeni për të verifikuar atë që është mohuar. A janë ato jo 4200 formularë në këtë zyrë? Është mohuar, a janë 4200 firma se për formularë? Ju jeni gazetarë apo përfaqësu se dikujt që... Jam gazetarë. E pra dhe unë për temë si gazetarë, ti nuk i njerë delegatë se nuk i njerë fasonë. Ke mundësin sot qovësh, a janë apo jo 4200 formularë këtu në këtë zyrë? A janë këta të vërtet, a janë falso, a i kanë marrë me dhuna, si a kanë marrë të nuk e bëja asun as ti.